Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. U martova që 18 vjeçe dhe shkova në Greqi. Kam kaluar tmerr. Nuk kam qenë kurrë gati për martesë. Në moshën 18 vjeçare, ende isha vajza që ndëronte shkollën e lartë, jetën time pavarësinë, por në shtëpi nuk më pyeti njëri. Kështu është më e mira për ty, më tha mamaja. Ai është djalë i mirë, punon në Greqi dhe do të sigurojë jetën e qetë. Unë nuk dija as të kundërshtoja. U martova me një fustan që nuk ma pëlqeu as vetja ime, po as të tjerët. Pas 2 javësh dasëm, u nisa me burrin tim, Armandin, drejt Greqisë. Ai udhëtim me autobus më është ngulur në mendje. Unë me një valizhe të vogël plot frikë. Ai i heshtur, i ftohtë, sikur e kishte bërë detyrën e vet duke më marrë për grua. Kur mbërritëm në Athinë, u përpoqja të gjej shpresë. Rrugët e gjëra, dritat, njerëzit që lëviznin pa u ndalur. Mendova, ndoshta do të jetë më mirë këtu. Por shumë shpejt e kuptova se jeta ime sapo kishte filluar të rrënohej. Shtëpia ku do banonim ishte një apartament i vjetër në një lagje shumë të varfër. Muret të njollosura, dritaret që nuk mbylleshin mirë, dyshemeja e shembur. Pash partnerin tim dhe ai tha vetëm kaq. Për tani, kaq mundësi kam. Ditët e para i kalova duke pastruar, duke gatuar dhe duke u munduar të mësohesha me jetën e re. Por ai nuk ishte njeriu që prindrit e mi më kishin përshkruar. Nuk ishte i butë, nuk ishte i durueshëm, nuk ishte partner. Ishte thjesht një njeri i nervozuar, i lodhur dhe i zhgënjur nga jeta që të gjitha i shkarkonte tek unë. Filluan grindjet, filluan humbjet e durimit, filluan britmat, dhe unë vetëm heshtja. 18 vjeçe në një vend të huaj pa dokumenta, pa miq dhe pa familje. Ku të shkoja? Pas 2 muajsh Armandi humbi punën. Filloi të pinte çdo natë. Nëse nuk gjenin para për qeran, ai nervozoi dhe gjithmonë nervozizmi i tij kthehej në sulm ndaj meje. Më fliste rënd, më fajsonte për të gjitha, madje edhe për gjërat që nuk kishin lidhje me mua. Po të mos merrja aty, jeta ime do të ishte më e lehtë, më tha një natë. Në atë moment unë e kuptova që isha e bllokuar. Nuk mund të kthehesha në Shqipëri sepse familja do më turpëronte, por nuk mund të rrija sepse çdo ditë ishte torturë. Një ditë kur po pastroja shkallët e pallatit, pasi pronari më kërkoi ta bëja në këmbim të uljes së qeras, një grua greke, zonja Maria, më pa dhe më ofroi një gotë ujë. Më pa me sy që duket sikur kuptojnë gjithçka. Je shumë e re, më tha. Nuk të takon kjo jetë. Dhe fjalia e saj më goditi më shumë se çdo britëm e Armandit. Ajo u bë vetëm amike që kisha. Nuk dinim gjuhën e njëra tjetrës mirë, por ajo më kuptonte më shumë se kushdo. Një mbrëmje kur Armandi ishte kthyer i dehur, më shtyua aq fort sa rash mbi tavolinë. Zonja Maria i dëgjoi britmat dhe trokiti në derë. Ai u trondit dhe u qetësua për disa minuta, por unë e dija që kjo nuk do të zgjaste. Ditën tjetër Maria më tha diçka që më ndryshoi jetën. Nëse nuk largohesh tani, një ditë do të jetë tepër vonë. U deshën 2 javë për të marrë guximin. 2 javë të gjata në heshtje, në mendime, në planifikim. Dhe një mëngjes, kur Armandi ishte në punë, mora një çantë të vogël dhe dola nga dera pa u kthyer më. Maria më strehoi për disa ditë, pastaj një shoqat në Athinë më ndihmoi të gjeja punë dhe strehim. Nuk ishte as pak e lehtë. Punova pastruese për vite, shkova nëpër avokate për dokumenta, mbajta frymën me rrogë të vogël. Por fillova të marr veten, të bëhem njeri dhe të kem një zë. Sot jam 30 vjeçe, akoma në Greqi, por jetoj e lirë. Armandi nuk e di ku jam. Familjes i thash vetëm që nuk funksionoi dhe ata nuk më pyetën më shumë, sepse unë nuk jam më vajza e nënshtruar 18 vjeçare që ata martuan me zor. Kam plag në shpirt, por edhe forcë që nuk e kisha imagjinuar kurrë. Dhe ndonjëherë kur eci në rrugët e Athinës, ndalem dhe mendoj, nëse nuk do të kisha ikur atë ditë, sot nuk do të isha gjallë.